Kryebashkiaku Erion Veliaj vazhdon të shtyjë pambarimisht seancat gjyqësore. Edhe atë të 5 dhjetorit të së premtes që pritej të zhvillohej në GJKO, Erion Veliaj ka kërkuar që të shtyhet. CNA e ka konfirmuar lajmin nga avokati Max Haxhia, i cili mbron edhe bashkëshorten e zotit Veliaj, zonjën Ajola Xoxa. Kjo është seanca e 8 gjyqësore që shtyhet nga kryebashkiaku Veliaj, që duket qartë se ka frikë të përballet me faktet dhe provat dhe një proces të rregullt ligjor. Deri dje pretendonte se mbahej në burg pa akuzë, ndërkohë që tashmë ka akuzë, ka dokumente, prova, fakte të çuara në gjykat, me një dosje rreth 60.000 faqe dhe Erion Veliaj nuk shkon të përballet, por i ikën përballjes me drejtësinë. Max Haxhia ka gjetur një udhëtim në Malin e Zi, kuptohet për të justifikuar edhe shtyrjen e seancës së radhës ndaj kryebashkiakut Erion Veliaj dhe bashkëpunëtorëve të tij, mbi të cilët rëndojnë akuzat e korrupsionit aktiv, ndërsa për kryebashkiakun ka 13 akuza, 9 për korrupsion, për shpërdorim detyre, për pastrim të produkteve të veprës penale, për fshehje të pasurisë, si dhe për futjen e sendeve të ndaluara në qeli.